Hector Camacho nuk e ka dalë dot në banë. Boksieri i famshëm portorikan është ndarë nga jeta në spitalin e Rio Pedras, ku ishte shtruar prej disa ditësh duke qenë se ishte goditur nga një plumb në kokë, në një sulm që ishte bërë në mesjavë, ku humbi jetën edhe miku i tij Alberto Yamil Moisa. Gjatë shtonave me armë, 50-vjeçari mbi quajtur Macho mori një plumb në kokë dhe u dërgua menjëherë në një spital të Puerto Ricos, ku kishte 3 ditë që qëndronte në gjendje kome. Por gjendja e tij shëndetësore ishte komplikuar shumë dhe boksieri u nda nga jeta përfundimisht pasi pasoi një infarkt, që për fatin e tij të keq rezultoi fatal. Policia portorikane sqaroi se atentati ndaj boksierit të njohur në mbar botën Camacho dhe miku të tij Moisa ishte kryer nga një bandë narkotrafikantësh, për më tepër që pothuajse gjithë rrethi miqësor i Camachos ishte i përzier në çështje droge. Hector Camacho është shpallur kampion botë në 3 kategori të ndryshme, ndërsa takimin e fundit e zhvilloi më 14 maj të 2010 kundër Saul Duran. Në karrierën e tij të shkëlqyer, Camacho mori 79 fitore, 38 prej cilave me nokaut, 6 humbje dhe 3 barazime. Megjithatë, veç arritjeve në sport, jeta e tij ka qenë mbushur edhe me skandale, pasi në 2007 ai u dënua me 7 vite burg, teksa u akuzuar për vjedhjen e një dyqani kompjuterash, por ai krijoi vetëm një vit burg dhe gjykata lejoi që 6 vitet e tjera ai të kryente në liri me kusht.